Po natyrshëm edhe në forcimin e këtij e këtij koalicioni ose kësaj aleance strategjike që ne kemi në kuadrin e NATO-s dhe në kuadrin bilateral me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Duhet nënvizoj që stërvitja ushtarake Defender 21 ishte një moment sa krenarie, aq edhe o diktatura. Aq edhe i fort. Mos fal ala burr. Olla Baçen. Mos fal. Zoti Balla. Ka përfunduar në mënyrë jo të zakont për fjala për mediat e kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste Teoland Balla. O diktatura. Aq edhe i fort. Mos fal ala burr. Olla Baçen. Mos fal.